Sot të rethorës e në nëntë u plashkit artaria Beni që gjendet në rrugën e butiqeve në Tetov, vjedhësit janë larguar nga vendin gjarjes me rethe 300.000 euro vlerë tre personat të maskuar për të cilve njëri me armë zjari pistolet, kurse qetri me një qekan me forcë janë futur në artarin në momentin kur atë e ka hapur vetë pronari në orën 8.20 minuta dhe në momentin kur aji e ka hapur kasafortën, ata e kanë detiruar të shtrijet në tokë dhe duke martë të gjithë e arit që gjendej në të e që vlerësojt rrethe 300.000 euro. Pronari duke u friguar për jetën e ti nuk ka rezistuar. Pak më vonë, vetura e tipit Ford Mondeo Caravan, që para një muaj është paracitur si e vjedhur në shkup, është gjetur e djegur në afërsi të qendrës sportive në Tetov. Në vend të njarjes, hetuesit kanë bërë hetim, janë egzaminuar disa fakte dhe janë duke undërmar aktivitete për gjeqen e kryezve të kësaj vepre të rënd penale. Kjo vjedhje rënd e një artarie në Tetov nuk është e vetë sepse vjedhje të tila në rajonin e polog janë shpeshtuar si në për artari ashtu edhe në për shtëpi private. Tanima, ky rajon nuk është i sigurt për jetes për andaj organet jetuese dhe policore, duhet që sa më partiz bulojnë kryër si të këtyre vjedhjeve dhe këthimin e qetsis në rajon.